Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse vua një nga kolesteroli lartë, duhet të hiqë një dorë nga këto ushqime. Dëshironi të keni një zemër dhe një mëndje të shëndechme, kontroloni gjithmon numra tuaj të kolesterolit. Kolesteroli LDL, lipoproteina me densitet të ullët, grumbullohet në arterje dhe formon plaka e cila blokon rjedhjën e gjakut në tru. Kolesteroli HDL, lipoproteina me densitet të lartë, mblethe LDL dhe qonat të në mëlqi për të përpunuar. Gjithmon, duhet të përpicheni që të përdor një djetën si një ilaqë, Dhe këto janë ushqimet më të këqia për kolesterolin e lartë dhe qfar të hani në vënd të tyre për të mbajtur zemrën të shëndechme. Mishë i kuq Nëse nuk doni të hiq një fare mishin e kuq për qëndroni në sasti të vogla të mishit pa dhjam, mos të arroni se mishi i shpendëve gjithashtu për mbanin dyrë të ngopur kështu që shmangja e mishit të kuq nuk do të thot do mos do duhet të ushqeheni me mish pule. Qfar duhet të hani në vënd të kësaj? Me ndoni për peshkun, karkalecat mund të jenë të larta në kolesterol, për braq kosa, nuk i lueni me gjalp, do të furnizoj më shumë proteina, dërsa do të lërë të qetë kolesterolin në gjak. Gjdo gjë e skuqur, skuqa e ushqimit zakonisht të rritë numri në kalorive, sepse indyrat e ngopura apo trans dhe kolesteroli absorbohen nga ushqimet gjatë procesit. A të herë, qëfar duhet të hani në vënd të kësaj? Pichni patate, lakër shile ose brokoli kur keni dëshirë për të gatuar. Ose mund të investoni në një tigan gjithashtu me ajer i cili të përdor shumë pak i ndyrë. Mish i përpunuar, atëherë organizata botërore shëndecis ka klasifikuar mishat të përpunuar si për shëmbull, proshuta, hot dog dhe salamrat si shkaktar të sëmundjeve të këqia. Mish i përpunuar është gjithashtu i ngarkuar me natrium dhe indyra të ngopura qëfar duhet të hani në vënd të kësaj. Proshuta e reme nuk ka gjasa të kënaqë dëshirën tuaj. Gjithashtu, këshilla është që të shkurtoni këto produkte. Produkte të pikura, biskota dhe mbërstira që blini janë shpesh të dendura në kalori, të ulta në lëndur shqyëse dhe përmbajnë, stasit të më dha i ndyrash, veçanërisht i të ngopura, si gjalpi dhe sheqer, Të gjithë këta janë faktor të më dhejnë të kolesterolit të lartë. Gjithashtu, kolesterolit është një substancë indyrore dylli që gjendet në gjakë. Trupi hynë e përdorë këtë substancë për të kryuar që të reja dhe për të prodhuar hormone thilbësore. Me gjitha të me njëhera kumulimi kolesterolit mund të ndodhë brënda trupit, i cili mund të jeti dëmshëm për trupin, veçanërisht për zemrën. Por qëfar ndosë taktësisht kër ka shumë kolesterol në gjak? Sasi të tepër të, të kolesterolit në gjak munden që të grumbullohen në muret e arterjeve. Ky kolesterol i akumuluar quhet plak. Me kalimin e kohës plaka mundet që të ngushtoj rjedin e gjakut në zemër, trurin dhe organet tuaja. Ky formimi plakave në arterje mundet gjithashtu që të qoj në njësër probleme shëndecore duke përfshirë këtu sulm në zemër. Sulmi në zemër nëse plaka blokon një arterje koronare e cila është një enë gjaku që favorizon zemrën tuaj Munde që të shkaktoj një atak në zemër. Goditja në tru Nëse plaka blokon një arterje në trurin tuaj, munde të shkaktoj një goditje në tru. Së mundit e arterjeve periferike, kjo gjëndje shkakton gushtimin e arterjeve në kombë tuaja, të cilat mund të zvogëloj në rrjetin e gjakut dhe të qojnë në dhimbje, pyrje dhe ngërqe. Aneurizma Një aneurizm është një fryerje në murin e një arterje. Nëse një aneurizm shpërthen mundet të shkaktoj gjak derdje, kërcënu e së i lartë është një faktor e reziku për së mundit e zemrës dhe goditje në tru, të cilat janë dyshkaqët kryesore të vdekjeve në mbar botën. Në këtë artikull do t'ju tregojmë për pjet e bëra vetë, të cilat ndihmojnë një personë të eqë qafe kolesterolin e akumuluar nga gjaku. Qaj një shil Katekinat, një antioksidan që gjendet në qaj një shil, rrit nivelin e kolesterolit të mirë, dërsa ul nivelin e kolesterolit të keqë. Thjesht vendosni një qesë të qaj ose qaj me gjete të lira në ujë të vluar për 3-5 minuta për të prodhuar qaj një shil. Qumështi i tërshërës Qumë shti të rëshërës përmban fibra të treqme të quajtura. Beta glukan që lidhen me kolesterolin e keq në zorë dhe ndalojna të tapë sërbojt në qarkullimin e gjakut. Duke ullur kështu nivelin e kolesterolit të keq, qumë shti të rëshërës bëhet thjesht duke përzirë të rëshërën dhe ujnë dhe më pas duke e kuluar. Qumë i sojës Isoflavonet, substanca me bazë bimore që janë vërtetuar se ulin nivelin e kolesterolit të keq, janë të pranishme në qumshtin e sojës. Soja dhe uji thjeshtë përzien dhe kullohen për të krijuar qumësht soje. Lëngë domate, likopeni është një antioksidant i cili redukton nivelin e kolesterolit të keq. Është një përbërës i lëngut të domates për të bërë lëngë domate merë një disa kokra dhe grini në rende. Manaferat Manaferat janë një burimi i mirë i antioksidantëve të cilat munden të ndihmoj në ullin e niveleve të kolesterolit të keqë. Për të bërë një smuthi me manafera thjeshtë, përzi një manaferat me qumësht, kos ose lëngë. Lënga grume Vitamina C e cila mundet ju ndihmoj, në ullin e niveleve të kolesterolit të keq, është e pranishme në fruta dhe agrume. Thjesht tryt një lëngu në portokallit, grip frutit ose limonit për të bërë lëng agrumesh. Lëng shege, polifenolet, një antioksidanti cili gjendet në lëngu në shegës, redukton nivelin e kolesterolit të keqë. Shegët mundën të përzihen për të bërë lëngë ose mund të blini lëngë shegët të përgatitur para prakisht. e kuqe, rezervat roli, një antioksidant i cili gjendet në verën e kuqe është demonstruar së redukton nivellet e kolesterolit të keqë. Vera e kuqe duhet që të konsumohet me shumë moderim sepse mund të shkaktoj gjithashtu një rritje të presionit të gjakut tuaj. Një kohës të ishtë pije kakao. Flavonoidët një antioksidant të gjetur në kakao është demonstruar se reduktoj nivellet të kolesterolit të keq. Të ishtë kombinoni pluri në kakaos me ujtë të ndzetë ose qumësht për të prodhuar një pije të ndzej. Pije me shafran të indis. Shafran i ndis është një nga më të njohuri që përdoret në gatimin indianë. Kurkumin, një substancë e cila ul nivellet e kolesterolit të keq, është një përbërës t'i kësa jerëze. Thjesht duhet të kombinoni plurin e shafranit të indist me ujtë të nëzet ose me qumësht për të kryuar një pije. është gjithashtu e rëndëstishme që të theksohet se këto pije të bëra vetë nuk janë një plumbë magjik për ullin e niveleve të kolesterolit. Duhet kuptuar se kolesteroli i lartë është i rezultat i zakoneve të këqia të jetesës, prandaj është rëndësishme të kombinoni një dietë të shëndechme dhe ushtrimet të reguta për të menadgjuar këtë gjëndje në mënyrë naturale në shtëpi. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.